Tani ka një gjë, sepse u përmendëm më parë që janë disa ekipe që janë të mbështetura ose disa të tjera që nuk kanë mbështetjen e dur, po themi për të ngaruar në një kampionat si joni. Unë duke parë ndeshjen të UTA Tirana, jam dakord me ato që ta lenzi që penaltia ishte shumë e lehtë, për mua që është shumë e lehtë ajo e dytë, do të thotë, nuk është se që një penalti ashtu siç duhet. Ama ka element për të dhënë. Çfarë do doja unë, apo çfarë do donte Tirana dhe çfarë do duan gjithë prodhasit, që të vendoset një standard. Nëse këto dy penalti të dhan tani, ti jepen gjithmonë. Në çfarë kuptimi? Se mund të jesh i sigurt që nëse këta mbajnë standardin, na shërojnë edhe neve dhe mendjen e Tiranës dhe gjithë atyre që ndjehen me standardin. Jo mirë në këtë sistem. Pra çfarë? Ti jesh i sigurt që nëse Tirana do të qellojë raste të tilla, duhet t'ia japin atëherë që neve mos fillojmë të bëjmë të fillojmë të mendojmë që kjo është e goditur nga sistemi dhe kjo është e mbështetur nga sistemi. Pra. Se mban dot standardin redi se sa është një arbitër. Sepse kjo është. Shiko, okay. Jo, s'është një arbitër, po është njëta dorë që bën arbitër. Shyti se kanë çik botë. Ja një ka një gjysmë fjalimi. Me që te për Laçi dhe Bylis. Të dyja ndeshjet se unë ndjek me radhë. Nuk jesh bërë as i padrejtë as Laçi as Bylis. Ta them me bindje këtë, ha. Me bindje. Laçi ka luajtur shumë mirë. Nuk shënon dot gol se i ka lojtar të rinj gjithë. Kërkosh shyti për ta përmbyllur diskutimin e kampionatit. Si është situata? Unë besoj që kemi pasur kohë mjaftueshëm për të përcaktuar se cilat janë vlerat e këtij kampionati. Unë besoj që ai mos shkëputja si vjet e Ignatia si ka dhënë shumë të tepër rivalitet dhe bukuri këtij kampionati. Më vjen shumë keq që prajsa unë gjykoj cilësia e asaj që shprehet në fushë, ndoshta nuk është maksimale, po raporti i cilësisë me tifozët është katastrofik, duhet menduar që të përmirësohet natyrisht jo ne kemi pjesën tonë duke thënë që po edhe ne ta bëjmë tonën. Patjetër, edhe mundësi sa më pak aludime, por kjo është secili e ka të vetën atë, në sensin që njerëzit shkojnë të gjenë ata që gjykojnë vetë ndeshjen duke e parë. Ndërkohë kur shumica e tyre do nuk preferojnë ta ndjekin. Për sa i përket gjithatë jemi më mirë se vjet tani. Po. Në shifra? Më mirë. Është më mirë? Tifozët. Atë është interesante edhe kjo, si dia. Vjet ishte grop fare për turistët. Janë këtu po. Për sa i përket jo, nuk po i don ka filluar. Ka ky lloj rivaliteti që mos kuputi. Si Elbasani, si Shkodra, se jo, është Elbasani. Se vetëm Elbasani rrugë mos situatën bleçë shifra shkemi. Vetëm Elbasani pra ka ndryshuar. Stadionet janë më keq, janë më dramatike. Ne vini si në bazë. Është Elbasani që e rrit. Problemi i madh është që transmetimi bëhet zakonisht me kamera që shikojnë vende bosh, ndërkohë kur tribunat qendrore kanë disa, po zgjedhjet e tyre që të mos vënë kamerat përballë, që të paktën ndeshën ta shikojmë ne që është në televizor edhe me ca njerëz, por kjo është nuk të vret vizualisht shumë sa të vret syrin, po nuk e çi bën. Ndërkohë Tirana, sepse unë pash me që nëse kam një lidhje me të UTA-n, pash ndeshjen Tirana është në për mua Tirana është ka duhet të ngër alarmin, sepse Tirana e djeshme nuk është Tirana që mund të pretendojë gjashtë këtej. Kjo Tiranë që pam dje po që kemi parë, nëse nuk ndryshon në dimër, kjo Tiranë nuk besoj unë. Shumë ka qenë dhe 7 javë, tani. Në diçka shkurë, shumë shkurë, këtë dhe se kemi parë. E lipse, a kujtoj tani, i peq pa frafit ku luante se vetim brau, po. Ti bëje një xhiro me kamera. E pesë ishte stadiumi? Pash me si pash, kujtë për e thurë. Tani thotë, tani ti vim kamerat që t'kapim njerëzit ku janë. Unë të kamerat gjume njerëzit. Pa tjetëm. Po së shkjo më da. Puna është të gjenë arsyet. Edhe kjo do të thotë patjetër që s'është kjo. Kjo ta çojmë, ti çojmë kamerat ti njerëzit, çfarë do të thotë? Ti hapim gjithkohon tribunën, po në tribun, po e dhan një herë, mbas dy javësh në tribun bëhet vetë dhuna pasaj. Aty ndodhen ato. Para se të kalojmë ke bota. Për këtë lloj si thua komunikimi e thash atë që jo gjithmonë duhet gjejmë pjesën negative të kampionatit edhe ta promovojmë. Patjetër ka gjëra negative, por unë nuk besoj që është e gjitha negative. Gëzimi është e drejtë aty ta bëj. Po si që ka kjo më dobësh kamera ti nga Karshia që ka ti mund të jetë sepse na bosh. Ka më fjalë. Pasun si jam regjisor as si jam, pse po jo për regjisor, më jo. Nuk kam regjisor. Po ti je regjisor. Po çfarë? Mbushim stadiumin, dhe kamera bëj xhiro me njërin. Jo, po tash ja jo është. Kjo pra është kjo mund ta sjellë njerëz. Jo, besimin dhe futbollin e besuar. Njerëz shikojnë që ka njerëz në stadium, shkojnë ata. Mos vesh, mos vesh. Jo, çfarë ka bërë? Vetë ka rëndin ka bënë. Çuna lutem. Do të jenë vetëm stadiumi, stadiumi i Faledit, stadiumi i Elbasanit, po ti vesh kamerat e shikon njësoj, se është i lartë.
i stadiumi i Elbenia është i lartë, i Shkodrës është i lartë. Çfarë bën ka? Pse? Ore çu kam qenë. Ore gjej këtë tim. Ka qenë stadiumi i Ballsit ishte plot. Stadiumi i Ballsit ka qenë plot gjithkohë. Shikoj tani që vetëm futbolli ka më të thash. Së mbushet më plot. Zim, zim, jo tani. Nuk të thash që po bëre këtë do mbushet stadiumi. Tash një nga. Një taktik, një ide. Po ndihmon, po ndihmon. Atë, një sekondë. Nuk duhet si truk të mizit. Nuk është element. Nuk është element. Zim, nuk është element që nxit tifozët. Zim, edhe një herë, zim. Është truk. Është gjë vetë. Është gjë vetë. Zim, për mua është gjë vetë. Po them që federata duhet bëj një plan aktivitetesh. Po ne grimohemi. Unë kam bërë çon TTU-t për shembull, kam marr atë, kam marr qendrën e zërit Lëvizje dhe kam mbretur nëpër qytet duke thënë hajdeni në stadium se luan TTU-ta me Tiranën. Dhe kanë ardhur 2000 veta, ndërkohë për mesatarja deja ditë ishte 200. Okej. Okay. Do të thotë që ka shumë të tjera. Taktika. Tash një Oksim, po mirë, a trukojmë dhe grimohemi ne këtu zbukurohemi? Si e rrot, a grimohemi ne kur vim këtu? Po jam marrë vetë. Po mos bukurohemi. Ai mbyet kjo Olenci, po se ti fesi model, se ti je model në çelë. Po jam model e shatën, po se këtu. Po se ne zaja na se për vetë valla. Foj për vetë ti. Po mi pa vetë ti trupohesh. Se ti zgjuohesh. Dhe ti grimohesh. Jo, gzim, gzim ti nuk ke nevojë. Po ta mos jam i reklam tani, ju lutem çuna. O zonë elektronikë, me frigorifer, lavatrice, televizionë smart, inteligjencë zërzane, çdo gjë e keni vetëm aty, shuti jo, shuti që cimë, lëtës është reklamë. Se juve nuk flisni ke koha kur duhet, flisni ke reklama, pra ne njerëzit të gjojnë. O zonë, mos gjoni këta, gjoni mua. E keni dyqan, që është prilja u ledzoj se shumë e rëndësishme. Astir, tregu elektrik, gjamlik, me drese. Po për ju që përtoni, ozon.al dhe porosisni çfarë të doni. E keni, vizitoni dyqanet dhe keni aty Ozon Electronics, jetoni më mirë duke kursyer oferta të jashtëzakonshme dhe pyetje me spec për Arbakalin nga Alesja Bani. Okej. Mirë. Atëherë, a je dakord për bashkëpunimin e Shqipërisë me Serbinë për zhvillimin e një kampionati evropian të U21? Sigurisht, patjetër që jam dakord, sepse kam dëgjuar dhe debatin tuaj këtu. Për çdo urë komunikimi me ata që ne i konsiderojmë në thonjza armiq, është e domosdoshme. Për këdo që mendon që do e shtyë të ardhmen në llogoren e armiqësisë, le ta bëj, po nëse ka një mundësi me bëhë këtë bashkëpunim, pse jo? Është me gjitha sporti, e ka thënë dhe i madhi Bekim Femiu e pash në një dalje publike që është organizuar këtu në Shqipëri para se ai të ndronte të jetë, edhe ai e tha që të parët që bëjnë bashkëpunimin me 22 vendeve që kanë qenë në konflikt janë artistët dhe sportistët. Kështu që në këtë kontekst them që patjetër që duhet bërë, po sigurisht duke sqaruar dhe detajet dhe ollcirat që të ketë, se është i temë delikate patjetër. Pyet Kosta. Mos duhet të kërkojnë falje për para ata s'bëjnë kjo. Ai është organizator sportiv, për çfarë duhet të kërkojnë falje? Faljen duhet ta kërkojë politika. Jo, po ti duhet të kuptoni dhe i gjë, e dëgjuar kjo nga i serb, nga i kosovar, miku im. Ne i kemi marrë serbëve atë që quhet zemra e, siç e quajnë ato, zemra e Serbisë këtu. A do mlesh tash po them kënd vështrimin e tyre. Dhe ata janë prap vinë bashkëpunojnë, pavarësisht se ne themi ato s'na kërku falje. Ato thonë ju na keni marrë zemrën. Tashti nuk janë, këto janë detaje që nuk i takon. Okej, okay, jo, theo opinionin tonë. Ideja ime është që gjithsesi duhet bëjë detyrën që ka, që kjo që mos ngatrohen gjërat. Okay, vetëm... Futbolli duhet merret me futbollin, nuk marrim opinionin tonë. Politikën. Opinioni është personal dhe vetëm personal, nuk ngatrohet me idenë që ka proces sportiv për këtë temë. Nuk kemi kohë kosa. Një minutë. Se Ari bën një gabim shumë të rënd që thotë i kemi marrë zemrën e Serbisë. Jo. Shikoni, Shqipëria është nuk u shprehsh mu zotri, nuk u shprehsh mu, se bini fjalë të saj, pastaj tiet delikat, pastaj tiet. Ta marroj fjalinë. Po, patjetër. Do të thonë, ne si kemi marrë zemrën, ata na kanë çoptuar ne bashkë me tjetrat. Bravo, bravo. Dhe një gjë tjetër, unë vazhdoj të qëndroj mendimin që pa kërku falje, dhe politika do të thonë mund të kërkoj falje ose mund mos kërkoj, por ne harrojmë që masakra më e madhe u bën stadium. Ka ultranacionalist Serbia që po ne përfituam nga ajo situatë. Shyti fjalia fundi se kemi kohë. Kronika botës bëhet gati. Së pari po bashkëpunojmë me UEFA-n të dy, jo me Serbinë. Pra secili nga ne ka linjën e vet të organizimit të aktivitetit. Së dyti sportit dhe prandaj doja të ndryhoja me që vjen një person që merrem edhe në planin. Në këtë plan sporti është në parim bashkëpunim.
është në parim bashkëpunim. Edhe në kundërshti edhe boksierët që zihen e britën në fund fati japin dorën, pra është përdorur edhe për bojkot. Historia e sportit është kur ai përdoret si armë për bojkot, pas si armë politike. Po si armë politike kryesisht përdoret për bashkëpunim. Dhe unë besoj që ne jemi nga ana e dure e historisë, ne jemi një kom që kemi fituar me serbët, kemi fituar Kosovën, apo jo, që është shumë e rëndësishme për ne dhe ajo që jam dakord me Bakallin, nëse ata do kenë kundërshti. Dhe unë jam shumë kurioz, asnjë nuk ka shkuar të pyes, ose nuk është interesuar çfarë mendojnë serbët për këtë bashkëpunim. Se e përsis, ne jemi me serbët, jemi kaluar, ne kemi fituar, kemi fituar Kosovën. Jo, nuk e di, jo, po them, jo, gazetarë ta, çfarë kanë as proces sportiv as gjë, kush i pyet harut serbët. Jo, është realisht, sepse këtu është bërë tem diskutimi me të drejtë dhe unë mirë kuptoj, jam gjysmë kosovar dhe i mirë kuptoj, domethënë, se cilina ne këtë ka njerëz që janë vrarë nga serbët, por në fund fare, për fëmijët tanë dhe për fëmijët tanë duhet të lëmë një Ballkan që të jetë sa më në paqe. Nuk fitojmë gjë duke ngritur ura, lufte, unë besoj që duhet të zgjasim dorë. Është akoma afër situata se nuk ka gjëra njerëz janë vrarë akoma ata, o zot. O shikoj, i kam unë, nuk ka lidhje, nuk është se duke luajtur futboll. Po pse shkojmë marrin pjesë në kampionat kur luan serbi? Pse shkojmë me luajtur me serbi? Pse marrin pjesë në aktivitet? Atë e themi nuk do bëj këtë, siç mundem dikur me Izraelin dhe me Rusinë. Edhe kjo është një mundësi për të promovuar Shqipërinë. Jo, është detyruar sepse ti përfiton pjesëmarrje, përfiton rivalitet. Bëjmë me Kroacinë, bëjmë me Maqedoninë, bëjmë me të gjitha. Pastaj vetëm ato mos e dëgjoni. Nuk pse se po tani s'kemi Kroacinë. Unë nuk dua të bëj njerëj, po nuk më ndryshon atë mendje. Kjo mira se gjithëmi me sportin. Njëre quajmë ur bashkëpunimi edhe sporti është ambasadori më i mirë. Është. Po sporti ama vet kur ishte sporti në Beograd, e ktheu sportin politik. Sporti e bëri. Një individ sport e ktheu futbollin, nuk e bëri institucion. Nuk e bëri institucion. Të gjithë trajtimin ngjarjes u ktheu politik. Si ishte më sportiv se bashkë. Ai ishin dhe sporti ka kontribuar në prishjen e marrëdhënieve më shumë se çiqim keq. Atë sport prandaj nuk ishte. Mos të kokoj falë politikat, kokoj falë të sportit. Ama se kanë sport nuk e do bën politik sport. Nuk e kriti as Federata Shqiptare të Futbollit, as Qeveria e Futbollit.